PDK-ja më ka bo sikur këto rent-a-carat. Tu marrë kryetar për kandidat për kryeministër me qera. Qaq poshtë kanë ra që e metën qëtë Bedrien herë merr, herë n'sho, herë ik. A ik tani që ai po thotë: "O s'po du bre", këta jo. Po e s'ki qare pa u bo kandidat. Ai ik i ngrati s'po don mo se u lodh. Peshet, pe din që Albini nuk mundet me mujt, këta jo kanë lyp për mas të PDK-s, ja veç ti do të me dalë se për ndryshe s'ka. Po dhe kam një vrejtje për këta të PDK-s, o burr, mos e merrni një zastav në rent-a-car, po marrë për marrë, merrni në naj Ferrari, naj Lamborghini, naj sen që mundet me bili pak me kon më krasu me Albin Babën. Për ndryshe, që si një që e nisha ty në heshit, ma bre se nuk shko në burr. E këtë Kosovë e din që Bedri Hamza u këput të ladru me stafetën e Titos në dorë të majt ka 20 km i ngrati të ladru me shku stafetën e Titos, bratstvo i jedinstvo. A fiqa është o burr. Ajo PDK-s, kur të merrni diçka me qera, në rent-a-car, merrni në Lamborghini, në sen pak ma të fortë, po mos merrni si një që nisha poshtë një zot. Mani se ai s'ka 6 muaj që e keni provu me qëtë një që e nishin. S'ka 6 muaj. 20%. 20% do me thonë struktura e PDK-s që i keni ata sekretare, arkatare, sekretaresha, krejt çka i keni bashkë në parti që ato kanë votu, ju kanë dalë që ato vota, populli si voton, veç struktura juj. S'keni ka me mojt. Mos e lani popullin me këto sene burë, se badihava e keni o lloj. Ma keni bon taman si me konë në rent-a-car. Nuk shkon kështu me bon, me fitu zgjedhjet, me bo qeveri me rent-a-car. Ja, gabim me keni. Nga në deputetin se për të mirë t'jujin e kam, ndoshë me fitu në herë. A që s'doni me fitu, merrni si një që e nisha. E pash Fatmir Limën me LDK-n, të shku, a, far gëzimi madh, far muhabeti, e atyne, thash, a, ku kona unë em, edhe këta u bontën bashkë. Thash, këshyre, ky komandanti, të bo me LDK-n bashkë. A para sa kohë e akuzeshin të atë LDK-s Limën që Lima i ka urdhnu me vra njonin e a ka met në kolica nina knina. Thash, këshyre, këta hajna shka, janë gjende gjithë shka me bon veç me kon me mujta Albinin. Po s'moni me mujt, o burr. O vallaj s'moni. Kur pesho Lumnera Abdixhikun edhe Memli Krasniqin, njoni Pevaqic e tjetra Kukavic, po nuk shkojnë bre, s'mundën me mujt. Vallaj jo, s'muni. Pevaqic e Kukavic, bohi bashkë sa doni, po Albini është king. A ju sakaton. A ju sakaton, ju shmonton. Qysh ju ka shmontu pe 2017-ës, tash veç shkon të u rrit hala. Populli ka kuptu që ju veç hajneni. Ju nuk e keni interesin e kërkujt, popullit as të kërkujt, interesin veç juve personal e Kukavica, e Pevaqica. Çka i bën njerit atje në Vushtrri, këtë të qitë fare, këtë me shpije, me familje, me krejt. Pse ka bën koalicion me Vetëvendosin? U qu krejt ta kukavicat e LDK-s që 25 vjet na kanë vla PDK-ja, na kanë vla PTK-ja. Gjithë që ashtu të marrë ka 100.000 vota me qëto sene, tash i gjuhën, se s'po kanë ma kuna me gjuhë, tash i gjuhën të vetve. Me mujt mi zhduk, mi largu, se e shohin që dikush mundet me ecë përpara, se kur ai Tahiri, këta prej herë i gjuhën shpinë për me ul, me zvoglu ato, se ato, ai tradhtar është. A këta janë patriota. Këta janë patriota, këta të LDK-s. A, kur i nin ta të fol, ko. A 20 vjet me listën serbe kanë hongër, kanë pi, e kanë bo gjithçka që është e mundën, ata kanë bo. Derisa, tash, keq është me thonë, po na E vetmja opozitë në botë është që ka thonë shkavit hajde, shko ta vjedhëm Kosovën bashkë. Kjo është realitet. 20 vjet i kanë dhonë Radojçiqit e Simiqit e Dragicës e të tonëve tendera me paret shqiptarët të Kosovës. Hiç s'kanë pritu. Bile kur ma gërditi fort shumë, s'doshta me përmend emnin Fatmir Limës, po kur e njeva tha, ky kryetari i parlamentit, tha ky tha nuk ban tha me marr tha rrogë prej shtetit hiç, tha se ky tha është kundra shtetit tha se ka shkru një artikull. Thash kqyre. A mu më kujtohet një video Fatmir Lima, Kadri Veseli e atë Simiqin midis. Ai Simiqi nërsi këtyne, aty mbledhje qeverisë, thotë Kosova Metohi. Edhe këta kuqen si patligjani, nuk guxojnë atë me bo. A ati na jepshin rroga, ati na jepshin tendera, s'ka, për ato nuk është problem. S'ka dert që jep shkavit paret popullit, ata që na kanë vra, na kanë dhunu, na kanë djeg me shpia, na kanë djeg me troje, me tanat, ata duhet me marrë. A jo, ky, jo, ky s'ban me marrë, se ky, ky është shqiptar, ky është me Vetëvendosjen. A me kon me, me, me listën serbe, aty ne jepë shka dush burë, edhe komuna ju kanë dhonë. Le, kështu, po edhe komuna. Tendera, pare, janë bo multimilionera me pare tona, tu i dhonë qëta, që dalin sot, shesin mend, thët, unë jam patriot, ai, thët, kryetari i kuvendit, thët, nuk, ai nuk ban me marrë rrogë, ai nuk do të me kon hiç, bile, rrogë shtetit me marrë hiç, ja, ato do të me mytë krejt, ato. Ai njëjti që i ka dhonë 20 vjet e pritke e pritke listën serbe me ardh prej Beogradit me me e votu kryeministrin, e prishin prej Beogradit me ardh me e votu presidentin, e me e dhonë tendera rruga e tana të mirat që kanë pas ata, ata po bajkan, a ky jo, ky s'po bajka. Që edhe artikullin i ngrati se ki shkru vetë e ka shkru tjetërkush po ja ngjetën këtina, po kur s'ki fuqi tani gjinjet gjuhë në shpinë qështu, çka ki me bo? Ama, për besë është, po nejse, tash ini bo parti rantakari, Vazhdoni qështu mujshim me fitu na na naj copë na kun me shnu Kosovën me e dhon Serbisë me e dhon Malit t'Zi e Maqedoniës se për tjetër sen jo s'keni met për naj hajni qështu teposhtë e përpjetë po me Albinin ma nuk keni kapaciteti i tina besoni jeni shumë shumë dobët rantakar ma. Me rantakar nuk shkohet larg o burrë. Dy ditë, tri, katra, do të me kthy ata ose do të me pagu. Nejse po ju përshëndes një herë shihem në video tjera. Respekt për krejt ata që më ndjekin.